Larry Thomas në layup. Shohim. Përballja e gjigantëve sulli emocione. Andrew Gordon dhe Brad Waldo paralajmëruan për betejën e madhe që do të zhvillohet në serinë finale të Prince Coffee Superligës së Kosovës në basketbol. Qendra Trepqës dhe ajo e Peos dhuruan spektakël në palestrën Minatori së bashku me bashkëtarët e tyre. Mitrovicasit me përkrahjen e tifozëve vendas, Torcida, kaluan në e përsi 1-0 me ndeshje, pasi mbyllën takimin me shifrat 94-86. Në anën tjetër, Pejanët në Karagaç demoluan kundërshtarët duke regjistruar fiturën më të thellë të kësaj serie prej 28 pikëve dallim, 107-79. Si në duelin e parë, edhe në të dytin, tifozeria dhuroi atmosferë të jashtëzakonshme, madje duke ndikuar edhe në terrenin e lojës. Ndeshja më e baraspeshuar u zhvillua në ballafaqimin e tretë, ku Trepça riktheu avantazhin e serisë me fiturën 97-90. Ndërsa dueli me diferencën më të vogël të pikëve ishte i fundit të dielën në Pej, ku vendasi triumfuan 87-83. Drama dy gjigantëve të basketbollit kosovar do të mbyllet të enjtën në Mitrovic, ku fituesi i takimit merr titullin e kampionit për sezonin 2022-2023.